Nga dita e djeshme, bregdeti shqiptar është përfshirë nga moti trazuar ku ka mbizotruar era e fortë që ka gjeneruar dallg deri në 8 ball. Edhe kjo ejnte ka qenë e karakterizuar nga paqëndrueshmëria e kushteve atmosferike, duke ndikuar edhe në veprimtarinë përpunuese të portit të Durrësit. Konkretisht, tragetet ndodhen të akostuar në terminal pa mundur të nisen nga të dyja anët e Adriatikut. Anijeve të tonazhit të ulët i është pezulluar përkohësisht dalja në det deri në një urdhër të dytë të kapitenërisë së portit. Katër anije tregtare ndodhen të akostuara në kalatat portuale në pritje të përmirësimit të kushteve atmosferike për të vijuar procesin e përpunimit. Ditën e sotme forca e erës shënon 10 deri në 11 metër për sekond shpejtësi, ndërsa forca e detit deri në 7 ball në det të hapur. Dita e nesërme pritet të sjellë normalizimin e situatës rreth orës 22 të mbrëmjes.